Përshëndetje, shikues nderuar, jemi rikthyer me edicionin e emisionit Aktual dhe po lajmërohemi nga ura në rrethotullimin e madh të Prishtinës, i cili lidh me autostradë, ku sot do të bisedojmë për kombinimin e teknologjisë dhe të Florës për synimin e pastrimit të ajrit, qoftë në ambientet jashtme apo ashtu edhe të jashtme, por edhe për përdorimin e mjeteve mbrojtëse kundër ndotjes së ajrit, si kjo maska që e kam sot unë këtu në emision. Edhe për këtë do të bisedojmë me drejtuesit e kompanisë Tepema, të cilët edhe kanë bërë një nismë për mi bë pastrimin e ajrit përmes kombinimit të teknologjisë dhe Florës. Dhe për këtë temë do të bisedojmë me Altin Bosnjakun. Përshëndetje Altin. Përshëndetje. Këtu me Blondinin, Si ai. Patushën edhe me Dion Devin. Përshëndetje Dion, si jeni? Shikues nderuar, këta tre këtu janë ata që i shpërndajnë këto maska. E këto maska po përdoren domethënë nga disa njerëz për të mbrojtur nga ndotja e ajrit nga ato PM 2.5. Na trego pak Blondin, si funksionon kjo maskë? Çfarë shërben? Ku mund gjinde? Po, fillimisht maska është e përbome prej pambukut, domethënë është 100% pambuk materiali, që shihet brenda maskës është një xhep i vogël, edhe brenda xhepit futet ky filteri që po ashtu ka emrin PM 2.5. Veçantia e këtij filteri është se ky ka 5 shtresa, njëra prej tyre përbohet prej karbonit të aktivizuar, domethënë është njëjtë si material që i ndalon këto grimcat PM 2.5, po mbesin to. Kur blehet maska, blehet bashkë me 2 lloj kësi filtera, edhe secili prej tyre funksionon për 20 deri 25 ditë. Domethënë gjithsej diku 40 ditë mundesh me përdor 2 filtera. Zerët filteri prej paketimit vet futet brenda maskës edhe maska bëhet funksionale. Këto që shihet e ka një filter i cili ka qarkullim niancor të ajrit, edhe mundson qarkullimin e mirë. Vendoset, ka është me elastik që mundet më përshtat për çdo lloj madhësie. Kështu, edhe maska është funksionale. Lart e ka një sel i cili mundet më përshtat në bazë fundës njerët. Edhe kështu përshtatesh mirë edhe e parandalon ndotjen. Domethënë, shikues nderuar, përveç se i ndrojmë filteret e makinës vetura, do të me shiku me vënu edhe maska, me ndru edhe filteret për me pastru këtë ajrin ndotun që e kena, sidomos nga makinat, por edhe nga mjegullat që shpesh, po. Ka ju karon mend me bë kësi lloj, a krijoni ju këtë? Jo, këto nuk e krijojmë na, këto importojmë. Në mend na ka rënë se kemi pa që Prishtina që sa vjet është të pas ndotje shumë të madhe, edhe është i pri listave si një vendeve më të ndotuna në botë. Edhe kemi vrejë që gjatë mamjes, edhe kur ka pas mjegull, i kemi pa që njerëz pi vendosin durt te goja ose pi vendosin kapuçat ose shallin ose po përdorin si maska të thjeshta që faktikisht nuk janë efektive. Ato veç e dëmtojnë personin më shumë se çaj ajri ndotun, pastaj bllokohet edhe ti vazhdimisht e thith çato. Po ashtu janë disa gjëra, disa mjete ti quj që i përdorni për pastrimin e ajrit edhe ngritjen e cilësisë së ajrit. Apo na fol pak për to, di se disa janë vendosura në shesh edhe ato janë për prototipeve të ndryshme diam. Pra që na prezantuar ne jemi prej kompanisë Tepema, ku qëllimi jon kryesor është krimi i hapësirave gjelbra, në këtë formë me ndikun në cilësinë e ajrit. Në sheshin e Prishtinës janë vendosura 10 prej produkteve tona. Produktet tona karakterizohen të mobileria urbane. Janë të dizajnuar për hapësirat publike. Produktet kanë veçantia produkteve janë bimt, edhe pse janë autonome. Bimt janë përzgjedhur në atë formë që kanë kapacitet të lartë të filtrimit të ajrit dhe të prodhimit të oksigjenit. Po inovacioni jon i fundit ka qenë Tepema 2XL, që është i vendosur te kuvendi i Kosovës. Tepema 2XL veçanti ka se në pjesën e brendshme, kur ne nuk e shohim prej jashtë, ka të vendosura myshje. Myshjet janë bima e vetme deri tash që njihet që e përdor grimcat PM 2.5, PM 10 ose PM 1 si ushqim. Përderisa bimë të tjera nuk e kanë aftësinë e eliminimit këtyre grimcave. Edhe pikërisht këtu kena ardhur domethënë te ky vend të shikues ndërun për ta diskutuar këtë punën e myshkut, kombinimit myshkut me disa shtylla këtu. A shkojmë me shohim te kjo shtylla afër që kena, na tregon edhe Altini edhe ti Bridin. Çka doni me bë me? E keni një ide, një projekt, mi vesh me diçka këto shtylla, është mi vesh me myshk apo me një gjë tjetër? Këtu do të jetë kombinim. Këto shtylla për herë të parë po realizohet koncepti vertical garden, i kopshtit vertikal.
Kopshti vertikal do të thotë bimë të mbjellura në formë vertikale për me mbulu mure, kryesisht me e mbulu betonin. Kemi cilësu, është cilësu se ky vendi ku jemi momentalisht, do më thonë rrethi bulevardin Bill Clinton, ka vetëm për makinave ka frekuentim diku 50 makina për 12 orë, 50.000 makina për brenda 12 orëve. E kemi ndërtimet që ndodhin, e kemi në anën tjetër kekun, obilisin që na sjell pymin, edhe është një pikë ku kemi koncentrim të madh edhe të njerëzve edhe të ndotësve. Për këtë punë kemi projektuar projektin tonë Matri Vertical Garden, ku veçantia e këtij projekti janë bimë të cilat kanë më përdor. Për bimt, ma mirë se unë, ma mirë se kretë, nja kështë tragu Altini. E kena botanistin këtu, shikusneru Artin Boshnjakën, Artin. Si keni mendu mi vendosë, për shembull këtë shtyllën këto mrapa nesh? Po, kemi përdor disa materiale, të cilat janë pro mjedisit, pro natyrës, edhe ato bimësi për shembull që janë përdor, janë zgjedh duke u bazuar në faktorët klimatik, pra do më thonë, sa janë tolerante ndaj dimrave, tolerante ndaj ndotësve, kështu që bimësia që kemi zgjedh ka qenë me kujdes nga bimësi lokale, kryesisht, e cila edhe i mbjeton do më thonë ndotjes edhe është tolerante ndaj këtyre grimcave edhe ndaj zhurmave. Interesante, do më thonë, ushqehet me grimca 2.5. Na shpjego pak se diçka na tha Dioni, po na shpjego pak këtë punë. Si bëhet eliminimi ty në grimca? Këto i mbledhin ato ndotës, edhe normalisht disa prej tyre kanë aftësinë që këto grimca me i pranu edhe me i azgjësu gjatë procesit gjatë një dite, kështu që kjo bimësi është kryesisht duke marrë parasysh edhe është bimësi lokale edhe nuk kemi marrë nga jashtë, do më thonë jemi mundu mi gjetë ato të cilat e kryjnë punën mas mirë në nivelin e ndotjes për mi ullë pak. Megjithëse është një projekt i parë edhe është goxha e rëndësishëm, por njëjtën kohë është edhe vetëdijsim për pjesën tjetër. Si keni mi ngjit, do më thonë, si keni mi kombinu këtë teknologjinë edhe ta quaj ashtu Florën? Po, kombinimi i bimësisë, do më thonë, përbëhet me disa materiale, do më thonë, bimësia futet tek një materiale cili është i hollë, edhe që i futet rranjet bimësia tek materiali i hollë, po dhe në gjitët... Të vizim pak to. Edhe kështu do të vije si një panel, ose një modul i cili do të ketë bimësin rreth rrotull një kështu mbajtësi, muri mbajtësi. Ose edhe muret të tjera. A keni identifiku vendet, afrojni këto, e keni identifiku vendet ku do mi vendosë, ose keni mendu mi vendosë që janë përshtatshme, sepse me gjitha të është një hapësirë publike, duhet një leje, një bisedim me institucionet? Po, me komunën kemi pas kontakte gjatë gjithë kohës gjatë projektit, edhe kemi edhe zonën ku do të punohet, është kryesisht kjo pjesa e parë rreth rrotullimit, ku do të mbahen punimet tek murët mbajtëse dhe anash, diku të 2 faqet përballë dhe 2 ballorët në fillim. Ju nuk keni mi mshel këto zbukurimet grafitat, jo, normalisht që jo. Keni milion anash grafita. Do të japim një pamje vizuale edhe më të madhe, ndoshta. Këj grafiti aty për shembull Besar, kemi mrapa, edhe pikërisht në këtë zonë edhe një prej grafitave është ngjyros, do më thonë me këtë ngjyrën e hilt. Po, ka qenë pjesa parë me sa mbajmë mend atje që është ngjyros. Po, megjithatë ne po tentojmë të japim maksimumin ka ana edhe mjedisore, po edhe me pas impakt edhe social edhe mi vnu në lëvizje këtë pjesë, edhe normalisht kanë efekt madh edhe zhurmat siç po ndjejmë, edhe kështu që është një amortizues niveli i moduleve që kemi me përdor me bimësi, është amortizues i zhurmës edhe ul sadopak edhe nivelin e zhurmave. Kujt i ka rënë mend kjo ide, do të thonë, cilit për ju treve? Apo të ketë bashkëresht, mas e keni bërë brainstorming e keni arrit në këtë përfundim? Po, idet edhe pema nuk e kryu për një individit, është grup, po ka qenë vullneti jonë, ai që i ka ukonë piknisja e ideve. Kur jemi mbledh, kemi bërë brainstorming, qysh thatë dhe ju, jemi artë të idet. Pasi kemi hitë të gjelbrimi vertikal, atëherë jemi dalë të vertical garden, ka qenë pjesë e procesit kjo, ku mas
qysh edhe thojnë atë që kërkon edhe e gjen, jemi rënë bashkëpunim edhe me komunin ku kanë shumë të interesuar këtë pjesën me e gjelbru. Edhe kanë pas një shumë caktuni që e kanë të mjeteve për që e kanë do për këtë pjesë, edhe tu bazuar atë shumë ne edhe ne kemi projektuar në këtë pjesë. Ku janë pikat, ta quaj ashtu ma të rëndësishme për me intervenu, domethënë Prishtina gjithandaj e ndotur, po përveçoj pika keni menduar në një vend tjetër, edhe përveç sheshit ku janë vendosur ato ulcet me gjelbrim. Po, është arbëria, lagja arbëri, i kemi disa pika të evidentume, kemi të bregu i djeli, domethënë në fund të shkolla e Smaqemajli, pak para shkollës e Smaqemajli, ka pikë të identifikune, kemi gjithandej edhe është lagja Dardania, platoja Dardanisë. Këto pika identifikune në bazë të ndotësve që koncentrohen në atë pikë, edhe të qarkullimit të njerëzve. E mirë, sepse për me pas sukses duhet me dështu, me provu, do shta dejnë pa fundësi, dej sa vjen tek ai rezultati dëshiruar. Sa ju ka dasht juve për me mri pe ides, deri tek kjo bisedë këtu që po e bëjmë, që na shikojnë edhe shikues të televizionit publik Kosovës, për me arritë një rezultat që me fillim i marrë disa shpërblime, disa nominime, me të qenë pjesë e një startupi, një aktiviteti. Saktësisht nuk i pas me nuk këtë punë sonja ka zgjatë, po muj me të javë një përgjigje shpejt të llogarit. Një 6 muaj kemi bërë hulumtimet e para prototipit parë, pilot projektin e ka zgjatë një vit, tash ju mbë gati një vit prej produkteve në shesh, do të thotë diku 2 vite, parafërsisht 2 vite jemi duke punu me projektin të PMA. Si e shini këtë blëndim, këtë kjo ndotje, këtë kjo, si është shishnia jonë, dhe më thonë, a jemi ndo pak duke funksionu si njerëz, si këtu të kjo që shkruan, thët, are we good humans? Që për shkak këtu po shkruan, thët, you are a nice human. Sa jemi na duke shikuar këtë drejtim, se ju keni bën një ta quaj inovacion se përket kësaj. Sa janë, si është shoqënia, institucionet, shoqet kur ju keni tregu për këtë ide? Po, projektin... A ju kanë mbështet, a ju kanë thonë diçka vështirë realizueshme apo? Po në fillim, kur paraqit për shembull koncepti dhe kur kena tregu që kena dashur me bo, nuk u kon shumë e mirë pritun, se u kon koncepti komplikum, ka pas teknologji, edhe u kon shumë i avancuar për neve. Ka pas plot njerëz që nuk kanë besuar që i bëhet hiç, po na kemi besuar dhe e kemi bo. E nëse po pyet për nivel të vetdijes, tash në popullatën tonë, sidomos të qytetarët e Prishtinës, na nuk mendojmë se ekip që është niveli vetdijes i madh sa duhet, të e marrë parasysh damet që mundet me shkaktu ndotja arit, pa një individ caktuar, të i marrë parasysh smundjet që mundet me shkaktu. Edhe problemi më i madh që është evidentuar këtu është se ndotja arit damet që i shkakton janë afatgjate, apo kupton ti nuk mundesh me vrejt tash për tash. Ty tash për tash mundet me të mundu kolli, ose mundet me të tha goja, ose mundet me pas probleme të vogla, po që ato damet më të mëdha shihen mas një kohë shumë gjatë, 5 vjet, 10 vjet, ndoshta me një smundje çuditshme. Kur jena tek kombinimi teknologjisë, do të thonë edhe Florës, po ashtu i keni vendosur do ta quaj ashtu panele me myshe në përhapësirat mbrëmshme. A me fol me ty a me botanistin? Apo me të dë? A të nisim me ty? Si funksionojnë ato? Po, myshe, përhapësirat mbrëmshme i kemi në 2 lloje. Kemi dekoruese edhe kemi filtruese. Mvaret prej kërkesës palës tjetër. Këto kishin funksionuar më shumë myshet jashtme për shembull, si këto filtruese. Filtruese, qëllimi mi pastru ajrin. Po kemi edhe dikush që priton me mirëmbajt, ka që vetëm me pa gjelbër, atëherë kemi edhe myshe, ato nuk janë artificiale, natyrale, e kalojnë një proces që quhet stabilizim, ku myshku ose bima në përgjithësi e ruan vetit, e ruan ngjyrën, e ruan formën, nuk kalbet, po kapaciteti aty është shumë më i vogël se sa i bimëve 100% natyrale. Po, tash një pyetje për Altinin. Altin, ku rriten këto? Domethënë, i keni zbuluar si
myshet që filtrojnë, pastrojnë, po kur rriten këto në kontekstin, a i rrit dikush për ju, a i rrit një vetë? Zakonisht jemi dalë në natyrë kemi marrë në zonat dihet që myshku rritet në zona me lagështi të mëdha dhe edhe vendosja myshqeve duhet të jetë e përshtatshme për shkak se duhet të jetë në terren ku projektimi duhet të jetë me hije, edhe myshët duhet të vendosen në pjesë ku ka hije dhe lagështi për shkak se i ruajnë vetit e tyre si tha kolegu Dioni më përpara dhe është e rëndësishme edhe mirëmbajtja e gjithë bimësisë në përgjithësi është goxha e rëndësishme për shkak se edhe në projektin që po realizojmë të vertical garden është e rëndësishme që të përdorim bim shumë vjeçare apo disa sezonave për shkak se këtu në qytetin tonë kemi mungesë në sezonin e dimrit me bimësi, edhe është një faktor i rëndësishëm që kur selektohet bimësia të gjendet një bimësi e cila i mbizotron dimrit edhe kushteve klimatike të tjera. Kush i rrit to? Më duket të keni bashkëpunim me disa grandë ndërmarrëse. Po, kemi... Na fol pak për këtë punë, domethënë se shikues dërum nuk është thjesht një produkt apo një gjë që ka na shërben për me pastru ajrin, por edhe angazhon, si më thon, grupet njëra të njerëzve për me bashkëpunu. Edhe kjo është njëra për elementeve edhe të biznesit që mos me qenë vetëm ju, po me angazhu dikë tjetër. Edhe strategjia që me arrit të jemi më të qëndrueshëm, e kemi pas edhe bashkëpunimin me faktor lokal, që do të thotë bashkëpunimi me një botaniste vendase, e cila i rrit lulët, i rrit bimësinë edhe her pas herë është në kontakt me ne dhe na ndihmon kështu është grupit për që të jemi sa më shumë, domethënë më të suksesshëm edhe të kemi një vazhdimsi për shembull në trajtimin e bimësive të reja apo gjejmë format të reja të mundshme se si projektojmë me bimësi. Me projektu mençëm, jo vetëm zbukurim, dekorim, por edhe bashkëpunim me natyrën në kontekstin e përmirësimit të cilësisë së ajrit. Edhe kjo të është mbjente një temë tjetër tek të bërit biznes inovativ në Kosovë. Jeni këtë djem 9-30 vjetë sa po shoh domethënë sa është e vështirë Dion me mu angazhon këtë lloj biznesi i cili nuk është dyqan, nuk është market, nuk është lokal, kafeteri domethënë diçka që bëhet standard. Sa është e vështirë me dalë këtë të bërit biznes inovativ dhe ku merrni ndihmë domethënë si biznese të reja që jeni apo më mirë të themi startupe? Ndihmën e parë që marrën si startupe, vendi është ICK-ja. Gjithë e dim, ICK-ja ne ka përqash shumë edhe nëpërmjet hapësirave punuse, granteve, po gjithashtu shka ka qenë më rëndësishme në edukimin biznesor. Ne me profesion unë jam inxhinier edhe kolegët e mi inxhiniera, kemi arkitekt, botanist, pra nuk vim për botës biznesit. ICK-ja ka qenë ajo e cila ka bërë lidhjen e kërkesës tregut edhe njerëzve teknik që i kërkon tregu. A keni qenë shok ju përpara jeni taku në startup, domethënë atë bashkë? Ne kemi qenë shok, por s'kemi ditë me bo biznes. E tashti kemi mësu me bo biznes për ICK-s. Edhe neve një komponentën që cilin ne mendojmë tashtim përpara është ndërmarrësia sociale. Ndërmarrësia sociale ku të mira që ne i marrim t'i kthejmë në komunitet. Që tregoj edhe Altini, pra pjesa jonë kryesore e çdo projekti në bind, sasia më e madhe, kosto më e madhe në bind. Këtë kosto ne nuk po dojmë mi dërgu jashtë. Pra e kemi ligj të brendshëm që të gjitha bimet me qenë të kultivuara në Kosovë. Dhe Kosovës domethënë. Po, dhe Kosovës. Edhe atë bim që nuk e gjejmë në Kosovë, atëherë ta importojmë vetëm faren. Vlera ashtuar dhe të jetë në vendin tonë. Një pyetje për Blondinin. Konstruksionet si keni bë vetë ju apo vetëm i keni dizajnu dhe ja keni dhënë dikujt tjetër mi bë? Në fillim konstruksionet i kemi bë vetë, tash veç i dizajnojmë edhe i bën dikush tjetër. Do thotë edhe ata janë të prodhuara në Kosovë. Po, këtë gjitha elementet e tepamës dhe produkteve që i bojnë na këtë janë vetëm vendore dhe janë lokale. Se për shembull pak ndotja akustike shumë këtu shpresojnë që kur ti vendosni këto ajo të ulet po. Ajo që po më intereson me ditë është keni marrë edhe njohje për punën që keni bërë, domethënë keni fituar startupin
Nica kë, jeni nominu në Global Green Awards, si ishte ajo, Environment Awards, do të thonë shumë Energy Global Award. shumë gjëra të cilat ndërlidhen me energjinë, po edhe me rujtjen e ambientit. Çka do të thonë kjo për sa jeni dikun 5-6 veta në grup? Çka do të thonë për 5-6 djem të rinj, të cilët që 2 vite e kanë nisë këtë ta quaj ashtu biznes, edhe me marr mirënjohje edhe njohje nga niveli ndërkombëtar. Këto janë një lloj motori shtys për punën që po bojmë. Nëse nuk kishim pas mirënjohje, besoj që kishim vazhdu se nuk e kemi ndërmend me u ndal, por motivi na rritet kur puna jonë na njihet. E përmendet disa nga njohet vendin e parë kemi zonë në forumin për punë të gjelbra që organizohet prej organizatës frankofone. Kanë qenë diku mbi 40 projekte të ndryshme ndërkombëtare, TPM ka qenë projekti i parë, ajo na ka bërë mundi shumë mirë, po vlerësohen punët tona, ka ndonjëherë kur nuk vlerësohen, po ne shpresojmë në vetëdijsim i cili edhe po ndodh. Me ta marr një shembull, kur kemi vendosur prototipin e parë, pilot projektin e parë, u dëmtu shumë për qytetarëve. Edhe disa kanë menduar që kjo punë nuk funksionon këtu ne. Po, pas një kohe, pas disa prononcimeve publike dhe tireve publike për me rujt ma shumë, tash kemi 10 produkte edhe nuk krahasohet dëmtimi që ka ndodhur asaj parës me të tjera. Domethënë vetëdijsimi rritet, shpresë ka, hajde të punojmë. Po, Blondin, mos e dorë shumë fal Dion, faleminderit për bisedën, Blondin, faleminderit për bisedën, faleminderit edhe ty botanist, Altin për bisedën. Pra, shikues nderuar, u taku me përfaqësues të kompanisë TPM, të cilat merren me zhvillimin e zgjidhjeve të mençura, të kombinimit të teknologjisë dhe florës në sensin pra me qëllim të përmirësimit të cilësisë së ajrit, por edhe prezantimit të maskave për si kjo që e kam këtu në xhep për pastrimin apo për mbrojtjen nga ajri ndotur. Tani ju ftoj që qëndroni me programin Televizionit Publik Kosovës, do më mbesin nga unë Gjergji.